ka nëset, rëziku e rami së ti apo të saj për dy gjinit, në zina, rru në zët, a nanën që të kamën si u martu. Kjo ka va gjithë martese. Nuk pasëdën aftësi nga dëshmëri fiziologike dhe në anën tjetër është e sigurt se dhe të bëjë zëllëm gruas. E ka është dhuna haram. Dhuna është haram e ndaluar në islam, e haram e vetë më dha, është torturë, dhunë, krim. Dhunë është krim. Pyetja radhësit, kur është martesa e detyrueshme dhe a ka ndonjë rast kur është haram? Po, martesa e detyrueshme, thuj ndryshme, më rrjedhshëm, obliguese. Është obligative, vajib. Martesa vajib, obligative, është kur një person ka mundësi të martohet, ka mundësi të martohet, edhe po në anën tjetër ka frikë të madhe se po bijen zina nëse nuk martohet. Pra, i ka nëset rëziku i rami së ti apo të saj për dy gjinit, në zina rru në zët, a nanën që të kamën si u martu. Kjo ka va gjithë martese. Për atë, sëtë, këtë sëtë, shumica të rive dhe të rjeve tona e kanë va gjithë martese. Sepse janë të ekspozuar rru në zët, janë të ekspozuar para një rreziku për të ra në imoralitet, në zina, ndoshta për çdo ditë. Personat e tilla kanë vajzë martese. Ishte tjetra kur e kanë haram aty. Po, kora ka për e kora. Dërsa, martesa haram, se një person nuk pasëdën aftësi nga dëshmëri fiziologike, dhe në anën tjetër është e sigurt se do të bëjë zëllëm gruas. Do të bëjë zëllëm. Që të thotë kjo? Kjo rallë ndodhë, por mund të ndodhë, disa njerëz janë të tjilë. Aj, pa re, nuk më në re. Aj vetë sjellë. Vend e pa vend. Vëtë sjelaj, është i smut. Ajo është i smut. Ajo është i smut. Të bënë laf me ta. Doke që është tamam, por në fakt është i smut. Dhe smundja tinja është vrajshëtësia. Shfaqja dhunës. Parat të tjerve, po pranë të tjë, kërshit të tjerve. Dhe që ndi, dhe i gruzë të vetë. Nuk më në tajë. Për rejë grunë, për torturu. Dhe nëse pyt, arrin me qëtësu dhe pyt. A je sigurt që gruja vërtet e mërëtën? Këtë dajarë që për jepa? A po a kje tje ki keqë? A ko me thonë, ja ty, shumë herë se mërëtën, po nuk më jërri, nuk më jërri. Këtë përsen e ko haram. Pse? Sepse? E ka është dhuna haram. Dhuna është haram e ndaluar në islam, e haram e vetë më dha, është torturë, dhunë, krim. Dhuna është krim. Lësa sajnë, në kjepë grusë haku në shtratë, s'ka mundësi, kështë që personit tila ka haram e martu.